kemë fajë, na që kemi ndarë trokit 20 vjetë, pse? Ja mos bëjmë sy se po gjykohet lufta, sa lufta po gjykohet? Lufta është ushtrim. Ja tani pa bjen sy se pa thojmë bashkëtorë Serbisë, për të më thojnë edhe Rusisë. Ja të më thojnë, aj që ka atë logike dhe naj. Andaj unë mendoj se gjykata speciale sa do kudeja ka nalë pak hazin këtyne, këtyne patriotëve me mësojsa, edhe besoj që shpejt do të merrë disa të tjerë, edhe kështu fuqia këtyre skuadrave rastore do të mbien pastaj njerëz që të frymojnë lirshëm edhe edhe secili mbas mbas meritave që kanë ditë për fort. Po ni që do të merr edhe disa persona të tjerë me ska dyshim, ska dyshim. Po kush mund mos përmendni emra, po kush mund nga këta 15 që shpesh kanë ju kanë rrethuar media. Ta realisht janë 15 për shumicën e popullit se jo kanë shtif fliken palc. Është një fun popull. Po, po. Mirë, po për mua janë disa lecka që skuad kurjonta hiç. Ta skuad kurjonta. Ta janë analfabet në shpirt edhe në mendje. Qysh ka me kohën e forë kur lisa ku ma pasurin ty? Ku e di runa zaq ta kom vra familjarin ty? Qysh ka me kohën e forë? Qysh ka me kohën e shke madho? Mi po në popull ashtu njën. Mi po bindu që kretë fuqia tyre është përmes veprimeve ilegale që i kanë bo. Nuk kanë tjerë fuqi. Këta nuk kanë zemrë. Gjokë e tyre bindu që nuk deli pasur, sepse shqiptare nuk dret mas shpine. Shqiptare nuk dret me mosk. Shqiptare nuk dret për me ta uzurpu pasurin. Ne e dim kur, kur bas tradita, kur kur përdorë të arma. Të na çka bojnë? Të na dolë një nëzonë pritën se cilit. Pa, pa përmenë vetën. Ne dim, para pa kuë, 11 pluma mund e shpisë. Pse? Pse pa kalëzën? E çka banën, më shtetë me kalëzën tani edhe, edhe raste shumë tjera, dhe ka me kalëzën shumë tjera. Do të ta nuk janë përshqizma, e këta janë lecka. Që kanë fegua këto 11 pluma? Mua? Ju. Këta më më frigu mu, bashkë nuk këdi që ka duhet me bo, për më frigu mu. Jo mu, po, po dhe, edhe, edhe një grupi që bashkëpunin me ta. Jo, këta janë frikacak shumë mëdhaj. Njerëz që t'i qujnë njerëz të shpia, që dolin prita, me dvra, ata janë frikacak më të mëdhaj. Pse s'dolin si kur borë me o gazmen të halire, t'je ke full këto, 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 hajde bala fa qëfë me qëfë me prostruat gjysore, qëfë me media, qëfë me senaf dipset, me rullin e media, me media në djemë një mund më poshtruat shumë, so, sa s'ka gjykim që rrit lirën. Mi po që, edhe po dalë pa dvroj, po më po dvroj, për shka si nga ke mëto, jo. Mi ka qitë njerëzit në prit. Ndë e shpis, kër janë konë trenirë, ka unë të këthuj prej fshatet. Me mbra, edhe eken. Ku i zbulua me emra, me mbjeme, kështë pa dërzu. Për njështë nuk kështë zbulu kërë. Po të shavra, nuk kështë sepse polisë kërën dhe nëgjohar që më sheshin gëzhuja, u shkeli me gjushën në për thera, që që shëndu dhe në rastit tjera. Mirë po, unë isha një dhe të hapa para ty, në pasaj rastit u zbulu dhe i dikon. Me gjithë, unë isha, unë këmë zbulu këpjet, po tani prokuria dhe gjykata, më pashmë vërët ata sa pa procedurin lënd. Për njështë unë ja këmë qusë se sekundet e parë, gjitha donë, me gjithë detajet. Mirë po, ju, ta më friksu mua s'ni herë, ju më friksu, po, më vej dikush, çka është frika në raport me ta, u banë më që ditë, unë i friksionat ma dhe zëtë, edhe i friksionat ti që i hinë hakë runa zëtë.